Ndërkohë tani që e bëri njohur, si është një ditë e jotja? Pra mos ka shumë njerëz që të shkruajnë, të kontaktojnë, duan të japin dreka, darka. Edhe i lumtur, edhe i lumtur jam, po edhe i lodh psikologjisht sepse shumë mesazhe, shumë telefonata, plus edhe bizneset, po është mirë, i rrugëzjellja ime është që e kam vendosur duhet të lej menaxher ose menaxher që të merret me Instagram edhe YouTube-in. Sepse unë duhet merrem vetëm të studioj. Të studiosh çfarë? Studim normal që te aktrimi, duhet të realizoj ato ëndër që kam pas fëmijë. Tani shpresoj që e ke nisur të punon në fakt për për filmin. Më the i lodhur psikologjikisht nga gjithë kjo vëmendje, të shkruajnë shumë, të kontaktojnë. Po, shumë mesazhe. Nuk e vëm mesazhe që nuk numërohen. Po, kështu, çunat, të shohë shpesh që darkon me çuna, me gangsta, kështu, me çuna londre, del shpesh, janë ndjekës e tu, dhe shamirës e tu? Po, është, këta kam pas mësim nga gjyshi që jeda për ujkun është në mjë trime i gangster ose i mafios, sësa mi i spion, ose njëri që është intrigant.